Vullneti juaj është padyshim ndryshimi. Dhe kjo na bën me dije që bashkimi ynë në këtë kaos që e quajmë vlem, ka qenë vendimi më i duhur dhe kërkesa më e madhe e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Në garën time për president, kam hyrë me vullnetin e hekurt, sigurinë e madhe dhe vetbesimin e palëkundur, sepse kam ndjerë dhe besuar nevojën e madhe për ndryshim. E sot këtu në komunën e Likovës, Gjena Dibër, e kudo ku ishim nga Kumanova e deri në Struk, po e shoh se kemi pasur plotësisht të drejtë. Kemi pasur të drejtë sepse po e shohim nevojën e madhe për ndryshimin. E këti pushteti që veç dëme na ka sjell këto 22 vite. Ky pushtet që u ngrit pikërisht nga këtu, nga Karadaku i Kumanovës, nga Slupçani e nga Hotla, nga Vaksinca e Mateqi, dëmet më të mëdhaja ka shkaktuar pikërisht kësaj ane. Në vend që të privilegjoj dhe të zhvilloj këtë rajon që dikur cilësoj si rajon i krizës, keq qeverise e BDI-se ka zhytur në krizat e shumë fishta.